Atë të limit të 10.000 vota. Ju keni qenë të angazhuar në fakt me Partinë Socialiste, por si politikan, besoj keni parë çfarë ka prodhuar te LSI-a, çfarë ka prodhuar te Partia Demokratike, e CK-t pak më herët, por duke parë prezantimin ndeshën Partisë Socialiste, duke parë çfarë keni përballë nga Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim apo ndoshta dhe Aleatët, çfarë ju thot i gjithë ky zhvillim, qoftë edhe për emrat veçantë, figurat që janë në Partinë Demokratike tek LSI-a, ju bëjnë më të sigurt apo e kundërta? Më shumë punë? Spari kemi një listë sondazhesh, duke filluar nga Piepoli apo dhe këtë të tjerë që nuk janë fare të lidhura me le të themi realitetin shqiptar, kompanitë huaja që provojnë një gjë që Partia Socialiste është në avantazh. A është kjo arsye për të vetë kënaqur? Absolutisht jo. Dhe ne do të vazhdojmë të punojmë dhe për atë pjesë tjetër që ende do bindur, për atë pjesë tjetër që ndoshta duhet ende argumenta për të dalë nga shtëpia dhe për të votuar, sepse unë besoj që shumica që mbështet të mirën, të drejtën, punën, zhvillimin, progresin, perëndimin është shumë e madhe sa ky 55%. Kështu që përgjigja për pyetjen e fundit, jo, nuk jam i kënaqur. Edhe pikërisht ambicia na karikon për ditë për të shkuar akoma më lart. Aq më tepër kur shikojmë kundërshtarin. Unë besoj që listat PS, PD, LSI mund të quhen lista e vlerave, lista e fosileve dhe lista e spakut. Është ndoshta përshkrimi më i saktë që mund t'ia. Për listën e PS-s fola, lista e PD-s, imagjino, Sali Berisha është mosha Enver Hoxhës sot. Një njeri i cili, kur e krahason me profesoreshën tonë Ulietën, jo vetëm që nuk ka shëruar dhe ka ndihmuar njeri, po vetëm ka shkatruar jetë njerëzish. Edhe ju kujtohet njerëzve 97-a, ju kujtohet piramida, ju kujtohet 98-a, e ju kujtohen 6 vite agresion mbi çdo kërpudh, apo mbi çdo pemë të vitit të ri, apo mbi çdo semafor. Kështu që të thuash që ndryshimi do të vijë me Sali Berishën, me Fatmir Mediun, me Dashein, me Nard Nokën, me Shpëtimi Drizin, është realisht të tallesh me njerëzit. Pra njerëzit në fakt u habitën nga lista e PS-s që është në pushtet dhe solli gjithë të ndryshim, dhe ndërkohë një zhgënjim total nga një opozitë që duhet kishte akoma më shumë ndryshim. Ti e kupton që këtu listat e PD-s caktohen ke gjiri Lalzit, edhe me kunetër dhe me dhëndur. Aty nuk kishte asnjë fytyrë të re ose një njerëz me merit. Ishin bërë bashkë çamët dhe grekët, jo popullata, po flas për logot e partive që ndërkohë na kanë injektuar për çarje dhe ndasi për 30 vjet mes tyre. Dhe krejt papritur u çiftuan bashkë në listën e Partisë Demokratike. Janë bërë bashkë republikanët me monarkistët. Kjo është një tallje e madhe për çdo që merret me politikë dhe di parimet bazë të mënyrës se si konceptohen lëvizjet politike. Janë bërë bashkë disa nga figurat ndoshta më të shëmtuara të tranzicionit. Si mund të futet Fatmir Mediu në listën e PD-s në përvjetorin e Gërdecit? Kështu që pyetja që un kam është nga PD-ja kush ishte te lista, se që të gjithë fosilet nga PD-ja ende nuk pam njëri, por do isha hipokrit thosha që më vjen keq që kundërshtarish në të derexhe. Unë besoj që kjo forcon argumentin që ne jemi jo vetëm oferta më e mirë, por duhet akoma të punojmë për më shumë mbështetje, kështu që nuk e marr afrofe pavarësisht se kemi një kundërshtar super të lodhur përballë. Kurse lista e LSI-s unë e kisha parashikuar prej kohësh, siç kisha thënë do kemi fosilet, kisha thënë që do kemi edhe gjithë indeksin e spakut. Kështu që më duket sikur LSI-a vajti dhe e bëri listën tek shpalljet e personave që janë me dosje në spak, kështu që për sa kohë që të arrestohen kandidatët të pirë duke shtypur njerëz me makina që ditën e parë, unë them që LSI-a e ka humb si Xhaferi Simitën dhe nuk kanë fjalë për këtë. Do të thonë na doli parashikimi edhe për fosilet, edhe për listën e spakut në kandidaturat e LSI-s, po e di çfarë, secili shtëpinë e vet. Shtëpia jonë është e hapur dhe e madhe, nëse të tjerët kanë vendosur që shtëpitë e tyre ti shkatrojnë në këto zgjedhje, ky është problemi i tyre.